Ndërkohë, Lirik, në këtë pjesë do të flasim për një temë tjetër, do të flasim për një rekomandim të IKSHPK-s dhe IHMK-s që të shkurtohen orët mësimore. Ne për këtë temë do të flasim këtu në studio me nën kryetarin e Këshillit të Prindve Visar Islami, mirëse erdhe. Mirëse u gjitha. Gjithashtu pas pak do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Besim Aliu nga IHMK, po ashtu edhe Avni Feton, drejtor i arsimit në PUDEV, ndërkaq në studio për vetëm pak minuta do na bashkangjitet edhe doktoresha Shpresa Krasniqi. Atëherë zotri Islami, po filloj me juve, si e pat ju këtë rekomandim dhe mësimi mësimor kryhet nesër apo jo? Me të vetë me vendimin e ministrisë, përfundon tani, edhe tani është ditë mësimore. Pra, është mësimi mësimor i rregullt kryhet nesër, ndërkaq është rekomanduar që orët mësimore nga sot shkurtohen. Të shkurtohen nga sot, megjithatë është rekomandimi, por megjithatë procesi mësimor fillon edhe nesër dhe tani. Edhe nesër dhe tani. Pikërisht. Po ju se e patë si këshill i prindve këtë vendim që të shkurtohen orët? Duke por kushtet që kemi në shkollat tona, megjithatë shumica e shkollave nuk kanë domethënë sistem klimatizimi, edhe kemi problem për shkak të temperaturave të larta. Procesi mësimor ka filluar që orë të shkurtohen, po unë po besoj dhe po shpresoj që do të shkurtojnë këtë rekomandim ministria edhe do të shkurtojnë orët, me gjithatë unë besoj që është fundi vitit, në zanës të gjithë janë notuar, edhe po besoj që nesër të merë një vendim që nesër të dita fundit i procesin mësimor. Ka pasur ankesa nga ana e nxënësve lidhur me kushtet në shkolla dhe të nxehtin në shkolla, si shka kemë ndeshën e vizit në një shkollë, dhe realisht hyra në zyrë, dhe në drejtori shkollë, edhe kushtet aty ishin jashtëzakonisht të vështira për procesin mësimor, e lemo në një klasë që i ka diku rreth 30 metra katror dritore, temperaturat aty ngriten nga gjomi, po me gjithatë unë po besoj edhe po shpresoj që ministria do ta marrë në konsiderat këtë rekomandim dhe po besoj që do e përmbyll për shkak të temperaturave që kemi tashtë. Pra, ju po thoni që mësimi me nesër të përmbyllet... Të përmbyllet, realisht është janë dy ditë e fundit, nesër, pas nesër, do më nesër dhe të hënën, se pas nesër nuk është është të nesër dhe të hënën, është janë dy ditë e fundit, u përbesej që në binë 99% janë në të në zënst, edhe janë dy ditë të krejtë, të vetme. Për shkak të meru shëndetin e tyre, që këtë rast e kemi doktoreshën, së po vlasë unë në profesionin e saj, por me gjithat, ne du të mendojmë për fëmijët tonë, edhe për shkak që s'kemi kushte, duhet ta përmbyllim nesër. Ndërkohë e falenderojmë dhe e mirëpresim edhe zonjën Shpresa Krasniqi, doktoresh në qendrën kryesore të mjekësisë familjare këtu në një nga qendrat në kryeqytet. Falënderit që erdhët, ju kemi ndërprerë sot nga puna, por mirë se ju gjeta. Ndoshta këshillat do njëherë është mirë t'i marrim edhe përmes televizorit, ndoshta pacientët vetë se kur t'vinë në klinik mund t'a kenë ndoshta gjendjen jo dhe aq të mirë. Si e keni konsideruar, doktoresh, të më të nxehtë me shumë rekomandime, zakonshme janë këto që vijnë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik për persona të caktuar, për të moshuarit posaçërisht, por vijnë edhe rekomandime që edhe nxënësit kanë nga 30 minuta orë mësimore për shkak të këtij të nxehtë. Si e keni parë dhe si na ndikon në shëndet? Po, natyrisht se verën të gjithë e kemi mirë pritur për të shijuar diellin, aktivitetet në natyrë. Mirë po duhet kemi shumë kujdes për rreziqet potenciale që mundet t'i sjellë kjo periudhë. Duhet kemi shumë kujdes për shkak se temperaturat janë të larta, që të mos kemi ndonjë telashe shëndetësore. Duhet që të kujdesemi shumë me këshillat cilat i japim ne çdo ditë në punën tonë të përditshme për personat cilët janë më së shumti të rrezikuar, që janë fëmijët e vegjël, janë personat e moshuar, personat që kanë smundje kardiovaskulare, smundje kronike. Pothuajse rrezet e diellit, temperaturat e larta janë të rrezikshme edhe nuk janë të mira për të gjithë njerëzit. Mirë, po këto janë grupet më të rrezikuara. Prandaj duhet kemi shumë kujdes që të mos na sjellin këto rreze të diellit, nxehtësia e tepërt që të mos na sjell probleme shëndetësore që mund të jenë edhe shumë të rënda dhe mund të jenë edhe shumë problematike për këto kategori të pacientëve.
Po, doktoresh, si ndikon fakti, tregoj zotër Islami, që në për shkolla nuk ka klimatizim. Si ndikon tek nxënësit kjo lloj gjendje në një ambient ku është temperaturat e larta, nëse i hapim dritaret, prap do kemi të njëjtën, si ndikon në shëndetin e tyre? Po, klimatizimin temperaturat larta është i domosdoshëm, mirë po, edhe diferenca në mes të ambientit ku punojmë, ose ku mësojnë nxënësit, ose ku jetojmë, nuk duhet të jetë shumë e madhe me jashtë, për shkak se edhe ajo mund të sjellë probleme. Problemet në temp kur nuk ka, do të thotë, kondicioner, është problematike, mirë po, rekomandohen që të gjitha aktivitetet, ndoshta dhe mësimet, mundësisht edhe në shkolla, të zhvillohen në orët e hershme të mëngjesit, ose në orët e pasdites. Për shkak se mund të sjellë, do me thonë, probleme të rënda dehidrim, mund të sjellë simptomat të ndryshme, maramendje, plokshti, pastaj kemi edhe, ka filluar të shfaqet edhe rotavirusi tash. Na që i prek më shumë fëmijët? Më shumë prek fëmijët e vegjel. Mm-hmm. Mirë po edhe të gjithë në përgjithsi, sepse është shumë angjitës dhe të gjithë mund të smuremi në kontakt me personin e sëmur. Mm-hmm. Qoftë fëmijë apo edhe i rritur, mirë po më të prekurit janë fëmijët e vegjel të moshës deri në 5 vjeqare. Këto momente e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë edhe Besim Aliu nga IHMK, ku kjo a fundit pra doli me rekomandim që orët mësimore të shkurtohen në 30 minuta. Të pyesim zotrin Aliu se si erdhi deri te kë rekomandim dhe se si do të kemi temperaturat në ditët në vijim. Zotri Aliu? Duket që kemi pak problem me zërin, zotri Aliu, apo na dëgjon? Po, ndëgjoj mirë. Atëherë, zotri Aliu, keni dalë me një rekomandim që të shkurtohen orët mësimore në 30 minuta, po nëse flasim për temperaturat në ditët në vijim, si do t'i kemi ato? Po, fina e verës fillon pikërisht sonte në orët 22:50 minuta dhe temperaturat kanë qenë bukur të lota, krasi me vite tjera, përse që i gjithë po thuaj se ky muaj deri me sot, deri me datën 20, ka qenë me temperatura gati mbi 30 gradë Celsius dhe dje ishte temperatura 34-35, ashtu paraqesisht do të jetë edhe sot me ulje të lehta të temperatura, por që do të jenë temperatura të larta. Do të thotë nuk kemi vranësira dhe lagësia relative orit është e ulët dikon rreth 30%. Dushmërinë e kemi mbi 20 km, kemi erë, do më thonë, qarkullim të vogël të ajrit, kështu që mund të them se është një, si me thonë, zagushita që e ashtu, për shkak se ajri është shumë i lakshtë për shkak të këtyre temperaturave të larta, të cilat ishin gjatë ditëve të fundit. Ditët vijuese do të jenë pothuajse me temperatura të ngjashme, por me rritje. Nesër do të jenë temperatura dikon 33 deri në 35 apo 36 gradë Celsius. Sot do të jenë edhe pas nesër, pastaj do të kemi vranësira, të cilat më të fokusuara do të jenë përreth moleve ose do të thotë në vise të larta, por që nuk parashihen të sjellin rreshje java e ardhshme, parashihet të jetë pak sa më ulët me temperatura për 2-3 gradë për shkak se në stadin e mesëm të troposferës parashihen vranësira të dendrave, të cilat do të shëshërojnë me rigat të dopta të shqipë. Ndërko po përmendni që kemi një lagështi të ajrit, apo jo, zotëri Aliu? Po, jo. Kemi avullime, do në thotë në këtë vend, ku jemi pikërisht në stacionin meteorologjik të Ferizajt, motën edhe avullimet, kështu që gjatë këtyre ditëve të fundit i kemi dikon 5-6 litra, do të thotë humbje në 1 metër katror, kemi, do në thotë, avullime, dhe këto nëse vazhdojmë kështu do të kemi më shumë avullime gjatë muajit, edhe po shihet se kemi më shumë avullime se sa rreshje, sepse rreshje patëm dikon 10 deri në 30 litra janë lotur, do të thotë sasi të rreshjeve 10 deri në 30 litra për metër katror, kurse shkolla avullimit është shumë e lartë. Kujtoj që gjatë gjithë këtij muajit sasi të avullimit
do të arrin dikun në rreth 90 dita për metër katror. Do të thotë kemi më shumë humbje se sa morje nga vranësirat, tërheqjet për shkollat. Ndërkohë, Zotëria Leu, rekomandimi që erdhi për shkollat që të kenë një shkurtim të orës mësimore, a patët ankesa ose a patët kërkesa që vinin nga shkollat, nga prindrit, nga nxënësit në mënyrë që në ambientet e tyre shkollore të mos ketë kushtet favorshme, apo rekomandimi erdhi bazuar edhe në bashkëpunimin me Institutin e Shëndetit Publik, që të ketë sa më pak lëvizje ose shmangje të lëvizjeve për fëmijët? Po, duke marë parasysh, do të thotë rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, se nga ora 10 deri në orën 17 mos ju ekspozohemi rrezeve direkte të dielet ose të bartë masa mbrojtëse. Ky është një sinjal i cili unë vetëm e kam, si më thonë, ka qenë rekomandim ose një mendim i imi, kështu të më thotë profesional, i cili lidhet me shumë faktor që orët e mësimit të zvogluhen për 10 apo 15 minuta, sepse në shumë shkolla përgjithsisht kondicionerët apo klimat janë vetëm në përzyret e drejtorëve, në përzyret e sekretarëve, do më thonë të stafi menaxhues, kurse në për klasë nuk ka askund kondicioner, kështu që ka vende që shkollat janë me një densi të madhe të nxënësve dhe këto temperatura të larta ndikojnë negativisht tek fëmijët, po jo vetëm tek fëmijët, po të gjitha moshat. Më parë, mësimi nuk ka përfunduar me 24 qershor, ka përfunduar shumë herë, me 5, me 6 qershor ka përfunduar, dhe atëherë temperaturat nuk kanë qenë të larta. Edhe preferohet kështu që kujtoj se Ministria e Arsimit do të mendojë në këtë drejtim që data e përfundimit të vitit shkollor të mos jetë në pikërisht në verë, por të jetë pak sa më herët dhe të kompenzohen domethënë me ditët e pranverës ose me ditët e vjeshtës dhe të dimrit. Do të thotë të bëhen ato farë lëvizjet e orarit në aspektin domethënë të kohor të datave dhe ditët e pushimit të jenë po ato që janë, por që mos të vazhdojmë deri me 24 qershor, sepse vërtet të ndryshimet klimatike kanë bërë atë që këto temperatura janë të padurueshme për jo vetëm për fëmijët në shkolla, por edhe në institucione të shtetit. E qartë, Zotëria Leu, të falenderojmë për kohën tuaj që na u lajmërove nga ky nxet, pikërisht nga vendi ku bëni dhe matje në Ferizaj për të na sjellë këto detaje. Faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit nga ju, punë të mbarë. Faleminderit. Zotëri Islami, përmendi dhe Zotëri Aleu punën e klimatizimit, ku tha që kondicionerët gjindën vetëm në zyret e stafit menaxhues. Ju si këshilli prindve, keni bërë ndonjëherë kërkesë tek ministria që të rregullohet kjo çështje? Megjithatë, ndoshta me diskutu dy detaje. E para, kemi mungesë objekteve shkollore në nivel Kosove. Kemi shkolla që realisht në nxënës nuk kanë hapësirat mjaftueshme. Le që nuk kemi klimatizim në për objekte shkollore, por nuk kemi as perde të vendosura që dilli direkt rreth dhe dilli mbi nxënës. Edhe çka ndodh këtu, nxënësit e shkollave të mesme e kanë përfunduar procesin mësimor. Ne kemi nxënësit e shkollave fillore tash në mësim. Edhe pikërisht gjeneratat ose grup moshat më të vogla, në këtë rast klasës 1, parashkollorët 1, 2, 3 dhe 4, janë ata që vijnë mësimin pas dite. Nxënës për klasës 6 dhe në klasën 9, ata fillojnë kryesisht para dite. Në pikërisht më të voglit edhe më të rrezikumit i kemi në kohën më të nxehtë mundshme në shkolla. Nuk po besoj që kemi mundësi ose si shtet realisht me i bo këtë mundësi me i kriju klimat në sistemin paralele, po të paktën që sigurojmë objekte, se ne kemi mungesë të objekteve. Kemi shkolla, kemi qytete ku gravitojnë nxënës nëpër objekte të vjetra, që aty s'ka as kushte minimale për mësim. Edhe në këtë temperaturë, me dërrasa të zeza, të lyra, me ule, që kam rast konkret me emrat shkollave, edhe vidim mësimin aty në ato temperatura, krejta i pluhur është në hapësirë. Në dhonë, pikërisht është ajo që thjesht të reduktohen, se e kemi orë me një kohë që thjesht në e ka zonë temperatura këtë vit, e një propozim që dhe ajë zotëria, për mu ka shumë i rësyshëm që maharët rarështë përmbyllët procesim sigur. Kanë mundësi me lëviz dotat. Ju e quani të pa mundër faktin ose mundësin që të ketë nga një
tim në së cilën klasë? Më thash... Se ndo njëherë më duket që është e mundur dhe e thjeshtë. Duke ty, po. Apo... Apo... Po flas... Po flas let. Jo, let është. Këtu kemi në studio, kemi me klim miremi. Me gjitha du të me dollë në Tiranë dhe me po. Unë e thash, betë jam një për njerëzve që vizitoj shumë shkollat, jam shumë aktiv edhe di që realisht kushtet janë jashtëzakonisht përgjithësi të këqija. A ka ndonjë shkollë në Prishtinë ose në Kosovë, zotëri Islami, që ka kushtet e mira e plotësojnë ndoshta gjitha këto që po përmendin? Po, ne po flasim, jemi të folur për këtë Kosovë, nuk jemi të folur për dy shkolla. Nëse 5% janë mirë, 95% janë keq, ne flasim përgjithësi. Nuk më marr shembull dy shkolla. Se vendimi merr në përgjithësi për këtë Kosovë, nuk merr për një shkollë. Nga të rast po flasim përgjithësi, kryesisht domthonë këtë Kosovë, më më thonë që shumica ose s'po them 100% më 99% nuk kanë mundësimi pas të kushte. Edhe kjo është arsye pse thjesht duhet me mendu që në çdo temperatura mos më zhvillon procesin mësimor. Ndërkaq tani në lidhje të drejtë për drejtë kemi edhe drejtorin e arsimit në PDJ-ev Avni Fetahun të pyesim zotrin Fetahu se si e kanë pa ata këtë rekomandim të IHMK-s gjithashtu dhe të IKSHPK-s që të shkurtohen orët mësimore. Përshëndetje zotri Fetahu. Përshëndetje edhe për ju dhe për gjithë teleshikuesit e juaj. Atërë, zotri Fetahu, je i pajtimit që orët mësimore shkak i temperaturave të larta të shkurtohen në 30 minuta? Po, ne si Komune Podujevës kemi parë këtë njoftim që ka ardhë, mirë po kemi vendosur për shkak që kanë vetur edhe pak ditë dhe duke marë parasysh humbjet e mëdha që kanë ndodhë prej kohës pandemisë e shumë faktorë tjetë. Orat të mbohat, ashtu si që parashe edhe Ministria. Kemi pak probleme me sinjalin e zotrit Fetahu. Zotrit Fetahu, nëse mundesh edhe njëherë, sepse nuk arritëm me të dëgju shka ki sinjalit të dëpë. Nësi Komune Podujevës kemi vendosër që të mbojmë orët 45 minuta, 25 minuta ashtu që është parashijet me uzimin administrativ, duke marë parasysh që kanë betur edhe pak dit, duke marë parasysh edhe faktin që kanë humbur fëmijët jashtëzakonisht shumë, edhe prikus pandemisë tutje, kanë betur edhe pak dit dhe kemi vendosur kështu. Përja shto disa shkolla që ne i kemi në komunën tonë, një shkollë fillore me 3 ndrime, dhe shkollën e mesme ekonomike po ashtë me 3 ndrime që jemi të detyruar, për ndryshe të tjerat kemi vendosur që dhe këtu pak ditë sa kanë vetë të imbojmë në agendje. Pra, Podujeva në një farë forme nuk mori parasysh rekomandimet e institucioneve për shkurtim të orëve, vendosur që ato të imbani dhere në 25 minuta si pas planifikimeve që, ose si pas udhëzimit administrativ që ashtu janë. Po dhe konsiderojmë këtë si të drejtë, për arsye se në këtë periudhë të fundit duhet të sugjerojnë edhe fëmijët tonë edhe rekomandimet që mund t'i japim për mësimet që mund t'i kemi edhe gjatë periudhës leximit në kohën e verës, kështu që edhe plan programi është i parapara ashtu të realizohet, kështu që është jetike që të realizohet plan programin në përgjithësi. Kemi filluar përherë mas një periullet 3-vjeqare si Kosovë me ku mësimin në shtator dhe dhe të ishte mirë me përmbyll mbrenda orve mësimore të regullta edhe mbrenda afateve kohore të regullta. Por a i rezikon nëzënsit kjo që të funksionojnë në ambjente që mund tjenë të nëzeta dhe levizit të tyre vajtja ardjet nga shkolla në shtëpi, nga shtëpia në shkollë t'i bëjnë po në pikunet të nëzetit? Keni parasysh faktin që vetëm në komunë Podujevës nga viti 2008, kur kanë qenë 22.000 nëzëns, aktualisht janë 14.500 nëzëns. Në nivel Kosove, numërin nëzënsve ka ra jashtëzakonisht shumë. Tani më përveç komunës e Prishtinës, që vërtet është e mbingarkuar dhe komuna Fushë-Kosovës, po flasë për komunat tjera, numërin nëzënsve ka ra dhe nuk është ajo gjendje mbrenda klasëve shumë e ngarkuar, në kuptim edhe të frimarjes, por edhe në kuptim të hapsirave që i kanë objektet shkollore. Kështu që po flasë për komunë Podujevës, egzistojnë kushtet që të zhvillohet procesin mësimor në brenda normativës
minutave që i ka parapo Ministria Arsimit. Pra, zotri Fetahu, po thoni që kushtet në shkollat e Podojevës janë të mira, sa që mund vazhdohet mësimi edhe në këto temperatura, sepse pak më herët kishim zotrin Aliu nga IHMK dhe ai tha që shumica shkollave në Kosovë nuk kanë klimatizim, madje klimatizimi gjendet vetëm tek zyrat e drejtorit dhe stafit menaxhues në përgjithësi. Po, realisht nuk është kusht klimatizimit dhe thot të bëtë kur kanë mundësi ajrosje, kanë mundësi edhe kene parasysh që kanë betur edhe pak dit, është në pytje edhe 3 dit spaku, kështë që duhet mësume që ti respektojmë këtë orarë, nuk është diçka, po flasë për komunën tonë që është dramatike kjo që është tje, nuk kemi ndonjë ankesë nga prinderit ose nga mësimdhënësit që nuk mund të mbajnë orën. Ekzistojnë forma alternative ku një pjesë e orëve mësimore mund të mbahet edhe në hapësirat e jashtme, kështu që duhet të mësohemi që ta respektojmë dijen edhe oraret, sepse kjo ndikon mendoj pozitivisht mirë edhe tek vendzënësit. Gjithashtu në studio përmend edhe një opsion tjetër që procesi mësimor në vitet në vazhdim të kryhet më herët. Jeni i pajtimit me këtë? Po, nëse çdo gjë organizohet mirë, bëhet mbajtja e orëve sipas rregullave, nuk do të ketë humbje të orëve. Natyrisht që mund të harmonizohet kjo, mund të harmonizohen që të reduktohen edhe pushimet dimërore, pranverore dhe të kryhet më herët. Mund të ketë alternativa, mirë po për këtë vit ka qenë kështu dhe mendojmë që duhet respektohet ky orar. E qartë, falenderojmë për kohën. Pra, një nga komunat që ne po kontaktojmë në këtë rast, Podujeva nuk po vendosë pra që të ketë shkurtim për pak dit, nuk po duan të aprishin. Po, po thonë të mësojmë për 2-3 dit të ambajmë ka 40-45 minuta. Mirë, doktoresh, dua të pyes, sepse unë kam një të lashë shpesher mes të ngrohtit dhe të ftohtit. Si duhet menaxhohemi në këtë pjesë ku kemi një temperaturë të jetë lartë jashtë, dhe ne futemi tek vetura, të synojmë që të freskojmë në shpejtësi me një klimatizim. Si ndikon këtë e këshëndeti? Po, të gjithë e kërkojmë freskin. Edhe kur hym në punë, në shkollë, në shtëpi, mirë po, nuk është mirë që prej një temperature shumë të lartë, të bëjmë një temperatur të rrim, të dalim, të kalojmë në një temperatur shumë të ullët. Diferenca, do të thot, me kondicioner nga jashtë brenda, nuk duhet të jetë shumë e madhe, përshkak se mundet me shkaktu probleme shëndetësore. Gradualisht, do të thot, nëse ne ekspozohemi me njëherë prej një nxehtësie 35 gradë dhe atëherë në 15, për me njëherë ajo mundet me shkaktu probleme, mundet me shkaktu vazokonstrikcion tenëve të gjakut, mundet problemet të ndryshme, sidomos të gjithë personat që kanë probleme me zemër, ma dhe mundet me shkaktu edhe tashtë të quajturat pneumonit e kondicionerit, do të thot pezmatimet të mushkrive, ftofje të muskujve, laringjite, shumë e shumë problemet të tjera. Pra da i duhet shumë të kemi kujdes që në mos të jetë diferenca e madhe, dikun 5 gradë mjafton në fillim dhe gradualisht shkojmë duke e adaptu temperaturën e trupit me temperaturën e ambientit se ku gjindemi. Kjo është shumë e rëndësishme, i rëndësishme është shumë edhe hidratimi, është baza për me parandalu dehidrimin që mundet me sjell pasoja shumë të mdaja. Do të duhet pim uj mjaftushëm, si pas CDC-s 2 litra në dit, që përshin dikun 8 gota me uj, qaj të ftoft, supa, duhet gjithsesi të shmangim pijet e gazuara me sheqer, pijet alkoholike, pijet energjike, ato duhet të shmangem, dhe natyrisht se të gjitha aktivitetet të cilat i kemi të i krym herët në mëngjes, ose vonë në mbrëmje,
tajrose shtëpia në mëngjes, edhe nëse nuk kemi kondicioner, të mbyllën dritaret me perde të erta, pastaj edhe në mbrëmje të kryen aktivitetet, ato shëtitjet e personave të më shumë. Kur bjen fladi. Kur bjen fladi dhe ju të dalim në pikun e vapës nga ora 10 deri në orën 17. Përshkak se mund kemi pasoja të randa, mundim, mund kemi lodhje, humbje e elektrolitve, humbje lëngjeve, marramendje, deri te goditja nga dielli, që është një gjendje mjaft e rëndë dhe që kërkon mandej intervenimin sa më të shpejt të profesionistit shëndetësor. Po ashtu duhet kujdesemi shumë për ushqimin, duhet ushqimi të ushqehemi më së miri në shtëpi dhe të konsumojmë pemë dhe perime të freskëta, të cilat duhet të pastrohen mirë, të ruhen në frigorifer dhe t'i pregadisim vetë. T'i shmangim gjithsesi ushqimet e procesuara, ushqimet e gatshme, sepse ato shumë vështirë tretën edhe mund të shkaktojnë edhe probleme shtesë, gastroenterite, mund të shkaktojnë pastaj edhe ngritje të tensionit arterial, kur ushqimi nuk tretet, lëvizin vlerat e glikemisë, të personat për shembull që janë me diabet e kështu me radhë. Pra, doktoresh, pas këtyre, po ashtu thani që duhet kemi kujdes edhe nga klimat, cilat ne në moment kur kemi nxehtë lëshojmë minus. Po, shumë duhet të kemi kujdes. Në njërë graduale, organizmi duhet me u adaptu. Si prej të nxehtit në ftoft, ashtu edhe prej ftoftit në të nxehtë. Sepse nuk është e shëndeshme dhe nuk është mundet me shkaktu, ka rrezik potencial për shfaqjen e komplikimeve. Është shumë e rëndësishme kjo në njërë graduale. Të bëhet një dush, jo i ftoft, po i vakt. Një edhe ajo është një mënyrë shumë e mirë për me ullë temperaturën e trupit, sepse temperaturat e larta paraqesin një stres fiziologjik për organizmin e njeriut. Pa marë parasysh se ku gjindet ai, a gjindet në shkollë, në punë, në rrugë, një dush, hidratimi mjaftushëm, ushqimi shëndetshëm. Në rase na duhet të dalim jashtë, është shumë mirë të veshim veshjet leta me ngjyrat hapura prej pambukut, prej lirit, të vendosim kapele, syzat e diellit po ashtu, edhe kremat mbrojtse për të parandaluar normal plakjen e hershme të lëkurës, mandje edhe rrezikët për shfaqjen e kancerit të lëkurës, që është një kancer shumë i rrezikshëm për njeriun. Nëse i përmbahemi të gjitha këtyre këshillave, të jemi pak të kujdesshëm, besoj që mund të shmangim një numër të madh të lasheve shëndetësore që munden me ardhë prej këtyre temperaturave të larta, pak si shumë të larta. Ndërkohë, çfarë periudhë është kjo, doktoresh, që pikërisht ja takojnë qytetarët, sa keni fluks ju në qendrën e mjekësisë familjare ku ju punoni dhe cilat janë ato telashët që mësë shumë të tregohen që vinë si shkak e temperaturave, ndryshimeve, ftohje kemi shpesh, duket mua pikërisht për shkak të ndryshimeve, sa djersitemi, vjojmë në një hapësirë të freskët me klimë dhe kjo ndikon pa dyshim që të smuremi. Ne si mjek familjar në të gjitha qendrat tona e kemi bazë këshillimin e pacientve dhe çdo herë ata kur vinë në vizitë, ne këto këshilla tash që po i tregojmë, ju tregojmë edhe atyre. Pacientat është një numër jo shumë në rritje i pacientve me probleme që vinë nga ngritja e këtyre temperaturave. Zakonisht janë dhimbja e kokës, kur kemi rotavirus që janë tash, si që përmendat e moshat më të vogla, janë me dhimbje koke, me mundim, tendencë vjelje, barkqitje. Atëherë na zakonisht i këshillojmë edhe prindrit nëse fëmiu është në kopsht, mos me dërgu në kopsht, sepse do t'i smur
të gjithë fëmijët e tjerë. Natyrisht, baza e mbrojtjes, për shembull, për këta rotavirus është vaksinimi, i cili duhet të bëhet të të gjithë fëmijët e vegjel, ata prindrit i këshillojmë, do thot, qysh me lindjen e fëmijëve, sepse vaksina jepet në moshën 2 mujshë dhe 4 mujshë, dhe mbron shumë. Tani, pastaj, rastet të ralla janë që vinë edhe me luhatje të vlerave të tensionit, me plokshti, me maramendje, në rase ekspozohen në pikun e vapës, ka ndo një rast, po fatë mirësisht janë të ralla, që mund kemi edhe goditje nga djeli, që pastaj nevojitet intervenim profesional nga profesionisti shëndetësor. Prit, këto rekomandime dhe një pyetje kam që po i bën doktor Esha, njësur nga ushqimet, nga këto, ju personalisht si prind, por ndoshta edhe në komunitetin e prindve, që diskutojni sa i trajtojni, në mënyrë që të ketë ushqim, ndoshta që mund ta përgatisni vetë në shtëpi, ti rekomandojni fëmijëve sa më shumë që të konsumojnë vetëm ujë, jo lëngjet gazuara, se gjithë dhe përna pëlqejnë, thënë të drejtën. Po, zakonisht fëmija në shkollë, kryesisht veç ujë morëm me veti, në shumicën e shkollëve të Kosovës, edhe me gjithatë, unë u befasova me përgjigjin e drejtorit të arsimit në nivel komune, ne përshka këtë interesit të tyre, që ata kanë pas nevoj një ku për një rritje pogë, 5-10 në e kalinon fëmi i jashtë shkollave, edhe ashtë tim ka flasë me përditën e pramme dhe tonë, janë 2-2 në përcet mësimur. Ne nuk jemi me së shku fëmija, për në shkollat që ko kushte, dhe kanë mësi me shku pëse mësë me shku, por në shkollat që ko kanë mësi, duhet me i reduktu gjithë së siurët. Unë thash, jo rasisht në fillim të bisedës, jemi 2-2 dhe jemi të i reziku për 2-2 shëndetin e fëmijëve të vegjil, se të mbajt i kanë përfundu procesin. Unë po besoj që duhet me i diskutu, me i bo apsirë më të mira, edhe kushte më të mira, për të tjerat, po besoj që është problem me i buklimush. Edhe në pajtona me ju që fëmijët mbeten dhe u përdërën nga dy taboret në përkohën e kërkesave tyre, por si do qoftë po përfundon këj vit dhe urej që të keni shëndet bashkë me fëmijët me krejt dhe ti marim parasysh e komandit që nga dha doktoresha. Ishte knatësi që ju këshim sot në studion e të rotull. Faleminderit dhe për ju, doktoresh.